Kemi Valentina Telaj gjithashtu në lidhje si psikologe. Valentina, mirë se vjen, kënaqësi. Në fakt po flasim për një individ i cili është punonjës i gardës drejt aktit të vetvrasjes, pra ashtu siç edhe hidhen dyshimet e para se e konfirmojnë. Të paktën e sqaroj mirë besmirri, vazhdojmë ende të jemi në dyshime deri në momentin që do të bëhet një hetim mirëfillë i kësaj çështje. Por ndërkohë nga ana tjetër kemi familjarë të cilët duket se janë prononcuar përpara policisë ku kanë thënë se javën e fundit ka shfaqur probleme. Por nuk kurohe. Cilat janë ato probleme që mund çojnë deri në një akt të tillë vetflijimi? Përshëndetje. Së pari urojmë shërim sa më të shpejt djalit. Janë njësër faktorë që ndikojnë në probleme psikoemocionale, probleme të shëndetit mendor, të cilat çojnë drejt një veprimi të tillë. Pra, duhet të kenë njësër ngjarje të akumuluara për një kohë shumë të gjatë. Për një periudhë relativisht kronike, ose edhe në një ngjarje akute që mund të jetë një trysni shumë e madhe, një traumë shumë e madhe, një munges balance psikoemocionale, mund të jetë një problem i shëndetit mendor, mund të jetë stresi i akumuluar në punë, mund të jenë probleme familjare, mund të jenë probleme ekonomike, probleme sociale. Qartë. Pra, janë njësër faktorë që çojnë një individ për të bërë një vepër të tillë siç është tentativa për suicid. E kuptoj. Megjithatë, 37 vjeç, kur e mendon 37 vjeçar, gjithmonë kemi parë në fakt aktet vetvrasjes më shumë ose të komentuar, ndoshta edhe në perceptimin e masës se mund të ndodhë tek të rinjtë. Është një moshë që mund të preket gjithashtu dhe dua të kuptoj, a mund të jetë një shqetësim i akumuluar apo mund të jetë një shqetësim akut? Pra, ashtu siç thot familja, javën e fundit ne kemi vënë re që ka patur shqetësime. Duhet të bërë një vlerësim djalit në këtë rast. Së pari uroj dhe dëshiroj nga zemra që të ketë një shërim sa më të shpejtë dhe të kaloj kjo gjendje. Absolutisht, dhe ne i bashkohemi kësaj thirrje, patjetër.